Du kush piramida sot kanë qenë pallate. Ka pas pallate ti? Po, ka pas pallate. Ke piramida fix, ku është piramida? Ku është fix piramida? U prishën gjithë pallate. Daj, do bë piramida. Kupto? Me den, që kur... është Tiranë si vjetër gjaja. Kur i modhi, shoku Taras, të ndëron të jetë, po? Ta fustin dhe ta varosin aty, ta bënë në këshu, bur, si muze. Shë. Ti ishe farë në vetë. Po, bur, a i ka qenë pjani. Ba pse se futën aty të? Po, do fute me ka gjimë të posë. Mirë e kam po që se kam fusje, imagino sa të ishe bë trafiku, tani ka trafikot atjerë. Imagino po të ishe aty, të shkoshin ropë të qajtë për ditë atje zë kishë, zë kalonin do të. Do bëj muzea, burë, do bëj muzea, da. Do, do bëj muzea, po të kishe një, bravo. Perëndin, Shqiptaro, Pelazgë, Ilire. Të dhjefësha faraonin. Jemi e 20 kur ka një dëverë. Aq me aq, i mi 800 e ca. Mos ja, e, vështirë duket, mos për i kthejemi kohë vetë e në verit, nuk e di e gjaj. Daj, po këto janë me letra, janë me fakta, janë me gjitha. E qa nolit tani, qa nolit tjetë, qa nolit si mu shputit? Nodhi, kjo, daj, që momentin që Ramizalie mori pushtetin atër, se pushtetin do e mërte me Meqeu. A i që vrau vetë me dypluma, që vrau që boni vetë vrasi me dypluma, në kokë. Vra vete me dy pluma zemër. A, në zemër është, ba gjëra si ka shku dora diri ki zemër alla. Ti thjesht ta vesh dora në kështu dridhët edhe dora dhe zemër. Po, vra vete në biri botës. A ti edhe gjithë ato plane që kishim bashk, ikën, e mori Ramizalijaj. Kjo Remzi Hoxha ishte gjeloze se ke parësysh nuk donte që Mehmetin ta dashuronin dhe kur ai të ndodhi në varë. Po, dhe shishe, jo ideja që si, kisa, si, edhe jërë gjajet të kërkojnë dje, si ishte kjo, si më përqio shumë. Nuk donin që ta adhuronin dhe ta donin dhe kur e nveri ishte në varë, sepse gjatë gjithë jetës, ajo ishte kështu si kambaletësa burë, si paterisa ati, këpëtan? Asë një nuk e do të në gjmi hoqën, gjithë doshin e nverin dhe jo ndihë kështu një e tërkohës, pavarësisë si ishte gruja e u dhe isi tonë, këpëtan? Po. Dhe të ashtë në momentin, si e kanë këto gradë burë, ke përshysh. O sot o nesër do akmeren me ty qofë se i ke bërë në i gjomë burë. Po, normal, e... Nuk t'i fa një fe, ka një memorje të papam dhe nuk arrojnë kur më burë. Ke pane i gru me sklerosti, nuk ka më, sklerosa vetëm të meshkë që faqet. Është që dishme.